Mirë mbrëma, diaspora, diaspora shkëm para klen Kosovës, a edhin? Mirë mbrëma, diaspora, Kosova, mande, klen Kosova. Mirë mbrëma, të leshikues të ndëruar, jemi këtu me musafirin ton të dashur, Robert Berisha, si që dhe po e shihni vetë, kemi fillu emisionin pak ma ndryshme, musafirin të parim, po nuk ka problem, shumë rahatshme këka që ka rikë, Robert. Mirë rahatshme, po që këka oq, që këtë tresha, dësha, që a i thonë këtë divan isolosit, që a që këka i rahatshme, gjitha javë ishë orë, musafirë, në qitë emision. Je i mirë së orë, dhënë në të thrasë, nuk e këmatë problem. Mirë mbrëma diaspora, vazhdojmë. Mirë mbrëma bendi. Më shme ditë që ka thonë një plakë sy kaltëroshe. Qërë ju në bukuroshe. Në zërë mani që të musafirë jashtë lutë në. I kanë hjetë e të ashtë që si pëthënë, që ka thonë një plakë, e vendë pëdridhët. Fobi ko marë prej tina. Po thonë që shfar ullëse. Rock your space, man. Rock your space. Në katër Prishtin, Ferizaj. Ej, a ki musafirë së në tajo? Una, pas ty, të kom zhjetë me të pasët, se do tjerë që i kom thyrë së më kanë ardhë, kështu që thash hajtë e morë. Që a ki për babën dhe qka, a ki nëjse më për babushin? Për babën e kom një birë, lashko. E, po baba shkon me babën. Baba shkon të baba, veç edhe me pasë ato që e cilë, po më vjen kash. Në do të e qelë me sy. Me qka i qelë zakonështë? Par telefoni ki? Nokia. Ama, pro të se me iPhone zvën me qelë. Hej, hej. Kush? Ja, s'po bëjka. Ej. Si që të jetë, vazhdojmë me emisionin tonë. Shumë energjike për mdojë, është po të dhynë edhe diçka. Qka është ajo që pendjen që diçka për mungën? Diçka o të të mungu. Shumë bukur ku ke vesh, para se mja njës, ketë kalëzëm, kusht ka bojë që shtu të bukur. Përveç Naimit edhe mamit. Përveç Naimit edhe mamit tam, falenderoj Ina Beauties për bukurim time të naltme, kërse të poshtme, për te sa butek. Qisa Inës këna mja qitë edhe logën. E për po... Për që në kërë tone. Ropa të rezistimit. Për energji në shta po mungoj ka një redrejnë, Robert, se vrejta që diçka së përshkën që shduhet. Ta vjen babushit ty edhe gotën. Baba të baba, falim dhe ta qeli. Musafiri me të shërbys, fa më djesie. Klumë shëndurët. Veç, adhe pse jam që shtë dyqysh edhe, s'po mujmë ullë që aty se, adhe ku kumë flajtë më nëmë. Nuk pëdu me di. Sot jem që, që thojnë në kratë djathë. 4 points. Bye. Bye bye. Bye bye. Lodgën Marigona, rezidencë. O, qëfar më nxezi ma kam pru. E te marrë datë kamarjerin të ho, bashkë me nxezi. Të më duke t'i ki marrë valigjët, i është për ngullë që atje, veç ka Sheratoni për gjindët. Kur i ki sponsor një hotel të fort, si 4 points by Sheraton, është gjuna, mos me shrytzu edhe me flajt aty, edhe halo pa konë sponsor atate na, une jëm aty në fitness, që s'ka fitness ma të minë Kosovë, se besë edhe që ka mu bu në herë. Spaja edhe krejt. Po. E makina të te ishave të lami, s'ka pi blinë? A, pa bosh. A, diko një burni. Ku i kom blinë? E, rrungës për gjelën. Gorenja, loqë ta një, të më lojnë unë jëmë rritë me gorenje. Ta shkan dalë gjithë shka, në shia është e... A, dhe në që ti mundësh me blinë gjithë shka, po kvalitet. Që shë në mësu na me këto rryma... Jo, herë 210, herë 220, herë 230, po zgorenja të duran. Shtu që... Shumë, a dhe që ti isha knozve të bu muhabet. Me mu? Ti se kësha lënë Robertin me full kur. Me kunsion e do me thonë. Me kunsion e ti. Mja, një se e marrë dhe në këtë këshiu, pëse jo. Eris kam.
Po, Eris Komi është loqë, për krejt ju që keni biznese në diasporë dhe doni mi promovu biznese dhe juja në televizionet e Kosovës, kënë doni me kontaktu? Eris Komi në pro. Ose vizitoni në Facebook për ma shumë informata, ama përveç momit edhe bobit edhe asaj qikës që shëpa të emrin, Ina Beauty, edhe do vitamina jetu mi gëlltit. Në pa vitamina nuk flej, mas pari gjumin e bëjt rahat shumë, puna e atyre vitaminave janë që ato me njërë të vjollëse që i ka Roberti në dorë, që ato dyta që të i prejkë Roberti janë multivitamina dhe qaja e para që e prejkë Roberti që tash janë për flokë. Për flokë? Po. Qore, s'kam se diçka nërsi e t'latë që në të më pitko në funditish, qëre. Këto janë për flokë, kush ka nevoj produkte për flokë, më një vizitu Uni Cosmetics, Uni Cosmetics dhe se Uni... I ka bli mentori, nesë, si ka bli, a kanë dhonë edhe këtina, po që tre mujë, s'po mujnë me qelën shkup. Po dinë me qelë këtë kapokën. Së dhe sa dush, dy avdit së qelët. A, me, që? Epizodën arshme i ka... E shtyp qelën. Epizodin arshëm i kalëtojmë edhe për Farukën, gitaristin tonë që kanë rritë flokët me vitamina, nëse mu së mbesojnë. Kë, mjallon që i kështemi, hanë këto, a bënë overdozë për shtëme vitamina, ja. Jënë si harepo edhe në sheshën valojnë, e thone i kisha ungër krejtë, po, është me ungër ka një nditje, si dhe që tjetu në utera, për pjellë dhe oj, para se me fillu e misionin, ujnë dhe a? Skojnë më të ma i mire në Kosovë. Kur ta zgjedh Amerika në sen, harove veç më shej vulle, bam. Ma pas ka jatë fartë, ma rrëzë zote, se prita. Po, ma rrëzë me këto që e ka si bëjkat si zë. E zë. Oshtë uj thartë. A përdojnë të thjeshtë? E piva ta, shë mirë ka, veç se prita. Që dhe më safirët, ja pasëm që i thartë i sholla i që lanë ati djollit. Të thartë tujna. Qëfare? Që dhe fëshderin, ndroma një nëse je urit masit këmë saferën e ty sët, muaj me të apru naj makaron, naj sana. Më nxezin tash e këmë hongër shëratën marigon. Pare tash e ndorë. Ama dreken e këmë hongër pasta fasta lëshkë, dorëkën. Qëre, qëre tash e këmë e po? A e dëna e loja që është? Tire, qëre. A, kështu si me qibrita që në po. Cëllën vedën? Unë e veshë mes kam qëtë gjithonë. Wow, të gjëlloj një pasta fasta. Qëto me kondë këqia. Po nuk i kishin thyrë dhëmët e syzat e ketë që a kanë bendi si të kryën gjerimet. Të nga të ushtitë. Na okolla 12 e gjysh që të kryën a gjithmonë gjerimin, emisionin, si sonte që kena me kry. Veç mës... Bila i Faruki, ati që kena posë gitare. Regjia të lutë në që tash e kena Frosinën aty. Frosina është gitaristja jo në re. Frosina është gitaristja jo në re, dhaj me flëgota, okon. Si a i vici, gja vitja i vogliu dek. Këpëjemi të pasta, pasta, se dhëtë, hajde që përfullë. Po, e po du me thonë që Faruku ra me shpiti po është Farukit. No, du nëzë që... Po baje gare, po baje gare se... Mi më po du me japë... U vonu, sonë të vjenë edhe pak, po qatë shumë i dojnë. Vesh duen edhe me japë një info për këto që e ka njës një koncept 3, ka e ka ngriu konceptin franchise, për krejt ata që duen me pas këtë brand, do me thonë me menagju. Ati që është e mirë kjo, po. Pasta, pasta, është oa pika treja në diasporë. Diasporën që ne apërshëndetim të nguon Hungari, Gjermani, etë jo, etë jo. Po dhe me konceptin e franchise, dhe mund është me menagjusht ashtë, me bleti, një pik edhe me qelë dikon. Pasta, pasta, kush do që e mërë tashë... E kësha qelë janë në Austri, janë në Belgjikë. Se? Se mësafirë të kemi qëtë të përzim. Aaaa, bravo. Hej, s'pas ke fajsi që ke tavëlini me, po që të ka me folë? Qëtën me folë, o qëka e me se ketë frigoriferin e ki me senet që në energjike. Red, drejnë, dea. Uj, dea. A dhe so vitamini, so seni është të bre. Kërja kam bu testin. Ka dalë pozitiv. Ka rotë fikë njonit që u konë me COVID aty. E mu s'dalin për teme. E mu s'dalin për teme. Në sovra e këna njësa, edhe, 11:15. Se helferi, lo, që ka vishë këmë ka dridhë. E, qëta është momenti maj mire. Temat. Temat fikëshyrim sonë të kështu, televizor pikëshyrim e këtu, ma ne i shihni jo vetë atyre në ekran. Shohim ljarë, ma mirë i këshyrim telefon, Robert, mos në mëna. Që me farë loqke? Polici, mi dita zëtë një dokumentat të lutem, kë loqka të kesh në kera din, dokumentat, dje ja u këmë dhonë, mësë më thunë në që i kini hupë.
Ati ja kanë morë lejën lëtë s'ke s'kejt, ati po, mësë më thunit që i kini ju dolin që të tapet, po. Edhe që kjo shumë ka kesh, bre. iPhone-in, adin kur dënë me bo ato finger... Scan. Scan, adin po, edhe këtu ja kanë qita, adin këtu, shkruun hold your finger. Më boj e gishtë. Kjo lupa të e moj e gishtë në kjo. iPhone-in në shole, në mëtë, plof. Qika vëgët, slaf ujën, pësë shkona. E, qërë një loqka, që kjo pak e dhemshme. 5 pula, jo la 6, ko kam pësë përshokon. 5 gishtë, ajko, dora, qika, trosha, qika, tola. 6 pula të e këqyrë shporetin pula të sila të. Allah i le hisne që të hërër, e lëshënën ajë përneq. Këtë ju dukë, hërër aja pula që për djegët atë. Vesh të letëzaj ku i ki vicat, bre, se jam të të besu këti që ka sëtë. Edhe që kem ka përqi shumë. Ja ka që një mesaj buri, grusë ose frajeri femnës. Hey, honey, can you make me a sandwich? We'll be home in 15. Kjo, sure. Kjo, më falë, sandwich, adin ja ka bu me ullë, atë kështë ja ka korektu, adin kështë e ka korrigju, po, se dhe me kështë sandwich që këmë bu gabimisht, kjo, too late, I... A ma afrën tash pak? What do you mean? O, deka, në hamburgë, se më vici të stand. Të stand të nejnë kongë, shtu, si Faruki. Ma shumë në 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 Aja, po vetë o birë, ta shkë qyshje, mësë vetë. A të këtën me thonë kështë mësë vetë, që po gjëna. Ej, vetë, mësë vetë. Qita vica po më duke që i ku më tregu edhe në epizodat e kalume, po gati po nga buon 2 vjetë që jemi këtu, se ja ka njithë dhe më në hargju, po qa që më pëlqyjnë kër i këqyra në listën temë. Shkojmë. Robert, ha. Vici nëmër 5. Vici nëmër 5 i më shelë veshtë. Maj fjallë, ma të mirë. Ma të mirë, gëzuar. Vici por, tha, i vetë mi rast, djali të kalzut ashtë, i vetë mi rast, kur këm keshë dhe kur këm kojtë njëtë në ku, kur më reke boba me rëp, e i bishim pantolat. Sa, dhe ti, kur te jek rypën e me re djali, a, ta, këm qina, unë qita ashtë, e tu e rekin a pantolat të i ro. Para me ndotë të më dhe më dhe, edhe më dhe më këdhe kojshë, edhe të keshke. O, bol, bol, a, të keshë, atë në bobës të i dolë një qëke. I ka upë në zetë i shqitërëv krejtë. Ky i vranjesit. Se këta të gjilonit nuk e din ko vranjesit, se kom bendin e kom Gjilan, Mitrovic, Pej, Shkup, veç gramusin e kena qëte ofër vranjesit. I ka upë në zetë i keshë shqitërëve, ma herët me një e remershet në shqitore 2 qivësa, 4 migra, 2 paceta, sa këza, fora, Coca-Cola, tash i kanë gjitë kamerat sensën për mërë. Edhe te Robert. A, dhe që të me shto mu ka kishë, treshe asë të dukë shumë, a? Treshe se kom hecë, se di ku kom hecë. Shkom ploki 75 vjeqë, martot me një qikë 30 vjeqë. Edhe kë bam, bum, të flajt me të seks, të bum, mas një vjetë, aja 7 zonë. Po, ploki 70 vjeqë, aja 35. Edhe, po shkon ploku të doktori, po që ditët ploki, qyshë në 70 e 35 vjeqë, ma mirë po shkete doktori, doktor që shtu qëtu, e ku morë një qikë 30 vjeqë, po një këmë 75 vjeqë të burë, e më kam e 7 zonë, a më nëshë më sligu qyshë. He, e këmë bashkë një mesele me të kalzu, me që të farë pune. Që po të kalze një rast, u qova për gjyëti, edhe me dollë, edhe tu morë, të e morë miqë pushkën, tha e mura dhe qadrën. Edhe kur të më ka dole a rusha, tha në malë, unë vend pushkës, uap, qadrën e qela, kur e mshela, a rusha e mëtë, e tha, tha ta pas ka vro, tha dikështetër këj plokit të jabua ati doktorit. Tha dhe të miqë ta pas ka qi dikështetër. Që morën vike për ati doktorit. Mi ka vdhu që të gjyshi jamaj. A i kemë shjel vesht? Kotërshi. Ho. Kujtëro. O, këta gjelan gjitë, si të ishtin durët atë. A, te, a? A, ki katënori të eshit knusin pazar, edhe pa afrot njoni njësit qëtetari. Falko ka knusi mira din,
E, a ju këcen... A ju këcen pelav? Po ju këcen pulave, e shotav, e gusav, e dhive, bile një dit edhe qenit i ka hyp. E ta shkjo, e pse pro peshet? Tha valoj, di shka pi djeshe të të në këshyrë që deshëm. E... Mjafton me kaq, kishin pizzat për sër. Jo, peshin, peshin se pas na këtu, që Patrisi up me drën. Up, veç pak. Shokje marimong. Shokje marimong, bre. Që vici nëmër 5, farim njërës më nëshme shkuve. E, që jena unë hikë për këtu bërë. Patrës. Vici nëmër 5. Të këqyrim vici në qëfarë është? Ja, së është këmë e diqka. Vjehra, o ti nuse, që këtë djollë nuk i për në gjonë djollë i temë, heq. Tha, ti vjehër tha, as pidhe janë tha së fotokopje. No, thërëmi farmerës për ftesën, se këmë e shku edhe taj Adriatiku që e koha të Rubikonina, që e koha. Vazhdojnë. O, që thash, koha ma e mirë, për mi thirë mësafertë se që ti të knoqësh. E, që cita shë jevonu mësë fëllë. Ha? Mirë ja bune. Robi, plakët. Tasho, koha ma e mira. Në Brezovic me shku me skiju, është ftëft, ka bërë. Pelot qështu që, edhe pi ftoj mësafirt, unë pëdallë që aty të hishë mësluj pi venë. Pas këtune vicave katastrofale, po vazhdojmë të pjesa me mire. Pa me gjinja pëkeshen, që të fëtë ka zëj? Shkojmë pro me Alisën edhe Urimin. Hajde se cili me famë në tjeta. Gjena që se kom që të farë kobli ma trash pak. Mi rekta djemë që në kanë lorë. Rion, këllot ljudna, mës në bë. Robert që të më ke ardhë. Ej, Alisa dhe ure mirë se në ardhët. Mirë se ju gjeta. Ndërë shumë për ftesën. Mirë se keni ardhë. Unë e këta e një edhe në jetën time të përdetëshme. Teorimin e kështë e qikët halën sa, thema erë. Unë ka të regu se... Normal, Eriona ma e rije me këti këtoka, me kësi sene, me rritë sociali është pak ma... Alisa është dëtjën t'jashtet, mirë po kanë arritë... Po shije se ka kanë mërdi valojnë, ku i në jashtë? Alisa është në Austri... Jo, kjo në Austri t'im Belgjikë. Kanë arritë me bo një fanbase shumë të zhvillume në rritët sociali, si do mësë në TikTok, nëse saj kemi po anë a edhe në për Instagram. Dhe më thonë janë qëftë që është njoni me një venë këj tjetër, njoni këj tjetër, dytë Kosovës edhe jënë bo bashkë edhe kanë bo bujtë madhe. Aja, o mërë menja që mësë t'ishin ku në rritët sociali që si shëtë bo bashkë, nuk ishit... Po, shumë e vërte. Unë jem gjerë rogë. Qështë ka qenë, qështë e njoftu këta? Qështë e njoftu në Instagram. Në Instagram. Dhe që ka thonë, ty që i ka mirë, pesu e të tje jemja. Po, kjo të qka? Kur të ka njësë kjo frangjesht. Oshtë, unë jem gjerë rogë që s'kena pos as telefon, as WhatsApp, as Viber, as kur gjo një këne, dhe o kryu ma bete. E ke po një qikë, se ke po, si ke thonë e sen që atë ditë, e patë, mojë. E patë puna. E që shu tako e shitani? E të shënë telefon mëre? Ku? Valire, po. A si të shpis? Pa i qede u... Neset që ti ti vugle, se ane adin i na dalë që ati ku i ke po. Aja pa hiri u dalë që ati me bledi, që ka kursor, mo që ati. 16 e patë aprit një. E nese më zdolin për teme. Ti je në Belgjika, po? Po. E kjo në Austri. A këni posë problem, po më bërënit që ke ditë edhe me shkrujtë, se dhe ti më duke të lindë me në... Belgjikë. Lindë Belgjikë. Po. Po ke ditë me shkrujtë, se në Austrikë ta fëllën gjermanishtë.
Qashtu. Belgjik, frangjesht. Edhe holandesht. Edhe holandesht. Po, është një farë aty, një farë flamonsh. Që që dojnë? Po, flamonsh. Flamonsh, ku që farë gjuhe. Folë ke një unë e vjallësha, në dike mënim. Një farë gjuhe interesant, po dhe. Pse bre Alisje ka që harash me gjithmonë me energji pozitive, veç buzëqesh? Se gjithmonë e rëthekoj vetën veç me njërës pozitiv, edhe mënuna veç mi mojtë që ata tjertë. Për me vazhdu këtë energji pozitive dhe mos me ta ndërpri për ta qes një redrejnë. E te t'jo Alimira, për në alkohol. Qëre, edhe unë jem pozitiv që shtënë si Alisa në bom më vërdoz për redrejnit. Veç pak? A përdo një lashko me ta qik, apo përdo një... Urim, a përdo një uj, bir a redrejnë. Mase e kësë qëj lashko hajtë. A po, a? E pëse urimi me zgjë dhe unë e kështë vesh një opcija. Ja, të si ka një alkohol, nësë të ke parë. Ose këta pinë edhe, këta tjoshtit pinë edhe bira dhe femrat. Një lashko... Edhe 4 erë lirikon pa shasë zëtim. Qëllja me shkrebs, ma tripin që shden të. Ti shërbej, se po thonjë spodin. Që, urno? Këto ekstasa shkështu. A pjanisi me gjiru, mu të rem. Hajde, basë shërbimeve. Se ta shqipim shilin lokalit, ati none që i kanë e na këtu, kisha emision e këna shilin dhe si ka fiq. Gjek, unë posë një fejes. Po që... Se keni vendusë me bashkjetu në Kosovë, pëse ju për shambull në Austri ose në Belgjik, qa ju ka tërhek për Kosovës? Se, do me thonë, na gjithmonin ardhë këtë për pushime dhe është vend lindja e prindve tonë. E jena shumë të kledhë me Kosovën edhe kena pas të shirë vetë me kryu të qka këtë. Do me thonë, ju me ndoni me jetu këtu edhe në të ardhme në tuaj. Menuina gjithmonë atin me jetu edhe me investu në Kosovë, pëse jo. Bravo, gjitha mirë. Bravo. Ta e kanë edhe një biznes bashkë. Gjënatë që sinit jashtë dikën jo. E kanë edhe një biznes bashkë, Robert. Unë jo njëftu për që ati biznisë me Alisën, e ka një shop me do firma te për të bukra. Alisa, shopu dhe Alisa. Yes. Edhe emrin e mirë, Alisa. Që ku e ka frajren? Në t'i kësha thonë trupin e mira, në këtë pasamot më të ramin. Vesë shqiptori s'ko qef mja lakdu t'i kështu nëse mja këqyrë. Qa po këqyrë a verë? Në plajë. Në të po pëse e ke pru këta? Në këqyraj. Vallojnë mund bëhet qefë. Qa ta e single. Kërës ma këqyrë. Bravo ju koftë, edhe kretë kush i ka mundësitë. Se për jashtë po djetë, qka dhe që të bëndë të qysh jënë mundësitë dhe pa dhezë nuk e lenë. Mës muesh me qeti qka në muajtë, mës muajtë që ka thonë e në hirë në muajtë. Po dhe hirë në punë se ka me punua këtu, me orë për jashtit edhe me investu këtu, edhe me jetu këtu. Jo njëftu jarë, për më në epi Belgjikës në Austrijën, bo bashkë, kanorë kanë investu këtu. E dora më zëtë. Ja që atë shkanë në veti. E Kristinës viti. Veç edhe një sem, po më interesën, vjehrat ato, e një fejumat me tuma, veç kaloni. Veç kaloni. Veç kaloni njëra. Ka po kaloni, Allah i lështë. Ka rruga beja, këni kalu në erë. Ka shkjet, dje kjerin, që të të rruga beja. Ka në gjithës. Jo, veç po du me thonë, a i keni njoftu prind? Normal, së s'muni me bashkjetu, ju bashkë qashtu. Jo, kësë me të sëtë e kam vendosë me bu familjare është në misionin të unë. Ua? Me kuptu prind që jëmë bashkë. Që pa jam në nona? O, mos e këtë shtimë. Por, zote, valoj po, gjyzi dhe që shtu gjani këne five Alisa. Jo, bashkë për du me përshëndet. A gjelëzon, Bobi? Jo, po. Ua, që që kanë jam në prind? Mami e ko Zyhrije. Pojnë, është kujtëstoria jute, e ka po Zyhrije, matematikë e pëke. Pa, Zyhrije ka vajë. Zyhrije, baba? Bekim. Bekim? Bekim. Bekimi. Ketë shok të pas kanë guzë bekimi, në bek, kë e gjete këtë Zyhrije, me. A ka ranë Zyhrija ma... Ollojnë e koja më një pak matë vjetër veç me po, me po. Përshëndesim, a gjimë bekim edhe të të në Zyhrije. I përshëndesim. Garantër matrisët të. Edhe që qojnë me... Me këtë hanëm shojnë, kështë të jatë. A, a ju njëftu edhe? Po, bëllë, për e kom problem.
Pse? Ma mirë mos mi pas njëftu, se ta shpedojnë ma shumë se ën. Porimi është përdo këtë që djali mirë edhe është për mu. Kur shka isha në Belgjik, gjithë me ke mujtë qëkollot, mi atë që momi talisës, edhe kjo njetë që shtë gjithë me qëkollot. Gjithë ato me dhurota, kë, heq. Porim, rruga mordë, kë, se qëkollot dhe momi. Jo, për një me, bashkë përdu me të apu që të pytje, pëse se ke bli lullë sot që përdo këtë kaq mirë dhe O gjatë telefonin, pas ta fastën, bjen makarona, pa laj në shfar lullet. Pa unë bërko? A ti pse qëkolota? Ka dhonë mi që të nëna ju të atje, se Belgjik qëfar qëkolota ka. Ashtë. E pa ta blinë. Kalzoj o bre. E pa ta blinë një bicikët, për të kalzoj. Në brysh? Okej. O, zëtë qëfar venë i bukër. Që ati në ofër, na. A i një ofër bryshë, sa? Po. Në këmë këmë këshë i bre, së në shtëtë gardë, jëmë që të gjashtë në më të vjetë. Po, luës shka e më sëmëne me folë. Pashtë do. Se po dollëm një ofë shumë. A i që ka pëkimit? I shola, si një si ajë qifti Gjakovali, që i thotë pëse unë dove më rani e këne, atë më bëllë mirë, dy qyshja njësë të me bashkjetua një këne, që pëse unë dove. Tha, dy vjetë, tha, ku më pagu të qiro, tha, banesa e shkone tina. Gjakovalia, bravo, Farëk, që të mire ki vënu është, po kërti bjeni, bjeni. Apo... Se kesh të full me frasinën, se dhe i pas ke lidhë flëkti. Na, keshëm vazhdu me një kongë, të përpunuar nga bendi, unë dhe frasinë, a muja, apo të me vazhdu mua vetë? Jo. Përshkoj me frasinën edhe me bendi, robi plëkët këtë në vetë, edhe mandej, vazhdoj me disa sërpriza. E kem një loj. Se pjo ka alëzaj. Mu putë, në gëj, jo! Shkoj pra me kongën. Yeah.
Apo ma spjegon qysh është kjo loj? Kjo loj, apo ta spjegu të vetë ke borë, Robert, kur të ule. Qënë ojo dhe? Okej. Dhe shë mësire, lujë shka jam se në tjashtit. Ollo, dikush që të, dikush që të, se të spodimi unë. Hajde orim këtu. Hajde këtu. A kina e farë orimi me bua, ju. Edhe, kjo lojë zakonisht bëhet me një, do me thonë me këpuca, një e mashkullit edhe një e femrës, mirë po nasë po i mundojnë musafer. Allah i le mos nga dhafë, se... Masi femra piur e drejnë edhe mashkullit zakonisht pën lashkë, po e bojmë në këtë mënyrë që ti e mon një pije alkoholikët djemve dhe ti e mon një pije... A vynë ka dy? A vynë ka dy, apo? A, po dy. A shvynë edhe një redrejnë të kjo? Okej. O, mashkull femën, bira o mashkull redrejnë jo femën. Si që të përdo në një sonë, që amë gjepra? Jo, vishë. Një gjika, apo më rëvesh. Okej, tash, do me thonë, femra është redrejni edhe mashkulli është lashkë. Dhe mës me në që mësune vish me luku, është në di me lu dhe luj. Hajgare, po bëjnë. Shkojmë. Tash, na i kemi do pytje për juve. Hajde, shkojmë. Bende! Na i sen, be. Pytjes! Okej. Cili vozit ma mirë? Alisa Aurimi! Të me thonë asë njoni të mos ja pranu një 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 një. Urim, mos raj është... E cili është në kuzhinë ma i mirë? A, pëshe moshkë që ishën... Sa, ej, sa seksista! Cili puthët ma shumë? Cili puthët ma shumë? Cili puthët ma shumë, që kush jep dashni ma shumë? Ue, të dhëtë! Atë mirë, hajde dhe të etash. Hajde, cila kujna mirë, se së shatë. Cili qënë hundë. Cili qënë hundë ma shpesh. Cili janë ma nërpas. Cili i dhënohët ma shpesh. Urem. Qereve sot mirë në moshkën. Kje për veti, kje për veti. Cili ka idejat ma të mira, kër... Kush i ka idejat ma të furta? O, zati ma dega. Kush o ma i këthyshëm? Kush këthejet ma letë, kush pajtohet, kush kërkën falje, po? Ua, smjoni, ha? Edhe halo bashkin, ha? E qysh më në jute? Ajde, ajde! Bravo! Edhe një pytje! Ajde, vona, një palidhe. Ajde, dhe? Ajde, cëllën pëtëm. A mi albo? Qa pja mërmenja pjive dyve, ku shë kishë folë të rathim? Astjone. O kry, bravo Bendi, bravo Rim. Pa të dërë. Kjo, kjo. Kjo qëtu. Na u kam përzi. Që kjo qëtu, ja super. Po karika pi heki më në tërë, bërë. Që kjo qëtu, karika ti heki jone, se sa që më shkun fitness. Se këta të shëratonit, s'pom lojnë me himu. Se më hinit e të me cigare. Gati jena. Gati jena, gati jena. Gati një kur me i qëllu. Shumë interesant, shumë përgjigje interesante. Shumë përgjigje interesante, të dytë kënë ferë. Ta shlojke kjo. A e pove të kjo pjesa e tradhtis ku Alisa tha asë njoni se falë tradhtin, urimi met me të dyja dhe me ke falim, na provohem. A me ka po për emision për shohë, se për t'ka dhe që kjo urimi. Qa kështë thunë ti për këtë punë? Për punën e tradhtis? Nuk hupët, nuk bon mu hup një njeri i doshtën e që e dënë shumë, e që është shumë i rëndësishëm njëtën tone për një gabim dhugëllë. Demek nëse... A, nëse ajo vazhdojnë mu përsërit. Pasha shpizë, në dhe shma bërë një telefon. Besoj që kjo nuk përmendohet heq. Aden, zdi, dyqysh, është një sen që nuk akseptohet në lidhje, edhe është një sen ku ti je i vëdishëm që po bënë, aden, kur je kompleti shëndeshëm, me këmene, me gjithë shka, e ti bënë gabim, ashtë... Më ngonë kur gjohë, po, që ashtë është? Ajo është një zgjidhe që e bënë ti vetë, në qatë moment, edhe që normal... Nuk është gabim kur je i vëdishëm që i të e bënë, që ashtë është? Që të i vesëm në orkestrën, se masi po fulin e kësha pytë urimin, se Alisa është pak ma kështu
ma e hopën, ma po pa kalzon. Urimin e kisha pyet, a mundi me na kalzu historinë përveç qysh një njoftu, ato kërë qysh ndodhi puthja e parë? Hajde. Ose të rini konë, që sa e një bashkë? Që ty jetë të gjysë, është. I kam pas 12 vjetë? Jo, jo, që fa? Me 61 i kokë, i me qdo këtë rini që përse nga së rikë ta kanë pare, o dhe. Tash, shku në dy javë, nuk ndodhi sen, veç kështu e nga njëftu. Vish kini fol, a edhe takimi por, që kur ka qenë, ku i një taku? Takimi por ka qenë në Prishtinë, do me thonë, para takimit por në i shkru isha Alisës non-stop, e kjo gjithë nuk, o përgjithë që bashkë në pytjet mija, qa i bëjsha, gjithë me nëjke dëgjysh me ikë, mos me dollë me mu. Qa ta i sëtë me të? Nikur e kumë zonë rastësisht në rrugë, e kumë po... Me dherët kjerit. A të spot t'i ku me ikë. Toni qashtë të ja ka nisë, për puthin e parë, do me thonë, kena posë kontakt 2 mujë, nuk ka ndosë sen. Kini full, kini dollë, kini nejtë. Kina full, kina dollë. Toni mas 2 mujëve, dikur s'ki qare pa e bo. Jo, marën, mas 2 mujëve. Qërja vë djallin, sa ju garin? Ani të bëllë pas kanë prit. Se kure ke pas puthin e parë? Që që, tash. Si e i vici. Që i ka pyt mësusja. Donë nonën e djathë kush ka fillu më puthin. Këta së katër, pra në. Edhe, ju që s'kini puth, nonën e majtë. Mshel një vesht. Kër, unë në mes. Tu menu mësusja që s'po marë vesht, atin. Robert. Ja, ja, thasë ja majtë, thashë valla më susë, një akum njësë me qika pak. Jeni tri të njashtë, bëma një halal, kjo është late night show, 11:15, thashë thmitjën të flajtë. Pedin jo, si në Austri, si në Belgjikë, si në Amerikë, si në London, shit. A Gjibekem? Fuck, bla, bla, bla. A Bekim, ja? A Gjibekem. Qa, që mërë? Qe. U, Beko! Jo, vëlla, Gorenjën e kena na kësi sponsor. Po. Kërkoj falje. Kërkoj falje, asë i kërkoj falje, Beko, po. Bëllë për nguci, vëlla, në kësë maurimi, me thotë. Bëllë për nguci, vëlla, po kësë maurimi. Ej, qëto që i pota qësë, unë i gjdo epizod kërkoj falje, krejtë shikuzve, është late night show, dikur dhëtë mu mësu edhe na. Ti mësë bo keqë, mësë ofendo, mësë e qitë poshë dikon, me përdojnë nëjë fjallë banane, adhe kështë banane. Banane. Fjallë banane, nuk problem. Mas 2 mujve, po, ketën regullë, po, Alisa, qëfar këshile ki për krejtë vojzat e reja që dëshirojnë me hapë një biznes për mes rjetëve sociale? Qa dhëtë me bo? Tash... Suksese nuk njek, po që dëshme njek suksesen. Edhe këtë në Kosovë është pak një femen, e shrujnë pak ma tëllë që një moshkull. Edhe në gjithë mua nuk jam kona ja që kur s'kom desh dikush me ma ullë qatë fjallë, a bëden që e kumë thonë, kur e kumë thonë edhe e kumë di që e kumë thonë. Ose me ta bu bajat dëqysh. Qa ashtë, a në Kosovë, gjithë kësh dëqysh këshyrë me ta bu bajat, hajtë se femen, a bëden, edhe besoj shumë, edhe e di që kur të arritë këtë një femen, që është shumë e furtë një moshkull që përshamë lë arritë. Emra t'je shumë apëntore, shumë atë menshme, shumë agudzimtare edhe nuk je vetëmja, po të pëmënit t'je jo është t'jarë dhe bravo t'koftë, këtu kemi na femna që kanë ho biznese edhe në shumë që përshamë lë rjuna. Robert e ka thunë... E ka hopë dherën sëtë që të t'kloni të konë të qipi dherën. E të cërri me hopë të në biznes. Shumë shpetë ka me hopë edhe kjo një biznes. Robert e ka thunë një fjallë shumë të mirë që mu më kam e të në mendë, Une. Të. Fikip të një fjallë me të flista, po? Cëla është aja? Diska që më ka pëlqysh shumë, kërë e kitun, ka qenë që femna është për me nënshkru kontrata, më marrë me dokumenta, a mashtë të lëjo kryesështë me qurën. Me qurën, me bojtë. Yes. Qashtu, femna të jenë me nënshkru. A më ke folja? Po. Po më dohet me rajtë ka një në njësitë. A më, Alisë,
Apo na të regon qysh me i bo, për shambull, dikon se ti e dhe influencerën Instagram, ta qysh mu në dikush me fillu se ka pjot vajza që më shkrujnë edhe mu, qysh me u bo e famshme, qysh me fitu pej Instagramet, përveç me hap një biznes, qysh mu bo influencerët, cilat jon ato hapat e tu që ti sugjeron vajzave të reja? E para, gjithmon me konë vetë vetja, edhe me munu gjithmon sa ma shumë me bo pak ma fashion style, se normal, adin i ki gjithmon në rrug të ndome, kur dhe më bashk blogere, me kanë, tani mune është mu kanë për shambull, unë jam një blogere ma fashion, reklamoj tesha ma shumë. E cilat janë ato sekretet e tua për foto, për shambull, të regoj? Ja. S'pi të regoj, na? Një urem, që ti pëm fotot mirë. Po, zote. Para se më njëftuat, ka dollë si në foto? Kjo? Pa një me, për ti për mes Instagramit e ke njëftuat, ka dollë si në foto? Qarë bukuri është. Atë këmë thonë, që kjo rrimi në fundë këmë e polke. Ej, një qaqë të mirë, qaqë lezeqëm, zotë ju rujtë edhe so ma shpetë. Ka sovjet e keni falë? Një fëmija që apë të me dhonë? Ja, ja. Nërë, dë të rastë. A në i kom 22, Alisa në 19. Ja, 3, e një shëpët në 19. Po, në 19. Bravo. Për një me. Në 19, po, po. Ljoqka. Bravo, të koftë. E, më rëzët, tu majni, të në alonë. Jeni 3, shëtët një, bëni lekë sa ma shumë. Keni kohë me bo thmi e mu martu. Mëse të ratë tani një një tjetërën. A te këtë të martëm ka një herë. Jo, më të ratu. Fokusonu ka puna. Kështu që... Bravo, sa tri. Falimderit që keni pranu me ardhë edhe shumit që keni qëllu këtu. Ishtë shumë të mirë. Na e kemi që ka që minutajën edhe na duhet me përfundu. Po. Edhe... Na ju presim prap, ma rritje të reja, sukses të reja, ju falindrojë dhe në që keni qenë pisë e misonit të uve pjohë. Përshëndet një konë, keni mi përshëndet, se ty orem të shkanë me orruet, që të di shka. Me orru. Përshëndesim Belgjikën edhe Austrinë, masi jeni të atjetë, po, edhe normal këtë diasporën se na... Edhe vitinë. Edhe vitinë, po se, po, vitinë e kam jaranë, që shfarë femën e kam zonë. A i gore, me. E kam zonë rënë. Rënë, këke e kam zonë. Kështu që notën e mirë, shifemi javën tjetër me lëj mësafërsh, e lëj kongsh nga Fresina, që i kësh posë flëk pej lindjes. A unë e thësha në veri i koqë, që njëna kjo në lindje, kënjëna. A keni me shtu në qëka? A keni me shtu në ajsen? Vesh dojnë a mi përshëndet këtë fonsat, familjen, edhe gjithë që përna shikojnë që tash. Këshën e Robertin gjithë mund. Bravo! Sa e mirë, shajin në horoskop, më falj, në horoskop. Jëmë peshore. Peshore. Definitivisht, është të manë për viti. Jo, është anavorom. Ajde zashtë. Jo, vishdo është da me ditë se shumë pozitive jo. Urim. Alisa, edhe njerë shumë falimderit që ishit musafir të robi plokët kur dëmë vetë, ti pretëm magazin. Ciao! Kjo emision u mundësua nga Bira Lashko. Baba këtu.